A mund është me më tregu që ka është akika. Akika është shprehje arabe. Ka për qëllim prerjen e kurbanit për fëmijën e pasalindur. Nëse është djalë për të prehen dy kurbana, nëse është vajzë prehet një kurban. Këta dy kurbana, apo këtë kurban i prerë për fëmi, vajzë dhe djalë, ai që ka mundësi për vajzë një, ai që ka mundësi për djalë dy, nëse s'ka mundësi për djalë dy, prej një. Këtë kurban dohet të plecej kushtet, ta më mësi që është kurbani për bajram, një tatë kushte. Është sënnet, vetë sënnet, nuk është ma shumë, sënnet më thejrë kurban. Falenderim Zotit që ta fali Allah këtë e vlatë. Është mirë sënnet më thejrë ditën e 7, kurbanin. Ditën e 14, ditën e 21, ditën e 28. Po fundja s'bënë dhe nuk prish punë, s'prish punë dhe ditëve tjera. Bënë dhe ditëve tjera, nuk ka behane. Pas të e mishën e këti kurbani, ndashe hanë një krejt, ndashe shkep një krejt. Ndashe hanë një pjesë, ndashe shkep një pjesë. Ndashe fëtën një mësafer, bërë një gosti, një ahengë, dhe ja qëtë një mishën e kurbanit me humër, dhe kështu me këtë fundit veprohet në shumë vendet botës.